Si pas planit të veprimit të miratuar, Bashkia Shkodrës vazhdon punën për pastrimin e kanaleve kulluese të dyta dhe të treta. Aktualisht po punohet në njësinë administrative Dajç dhe në Velipoj. Konkretisht po punohet në shirç të Dajçit, ku janë pastruar 15 metër linar nga 18 metër linar të planifikuara. Bashkia Shkodrë vijon punën për pastrimin e kanaleve kulluese të dyta dhe të treta. Aktualisht nullemi në fshatin Shirç, njësisë administrative Dajç. Punohet njëkohësisht në dy fronte, në Velipoj deri në këto momente është duke u punu edhe në njësinë administrative Dajçit me dy mjetet që kena. Konkretisht, këtu nullemi, si që thash, në Shirq edhe po pastrohet të kanali 3 kulus, si që shifni edhe nga pamjet, dhe tani nga një plan rrëth 19.000 metra ose 19 kilometra, që është për njësinë administrative të Dajçit, nga plani vjetori parashikum, dhe tani janë pastru rrëth 15.000 metra, rrëth 16 kanale kuluse, këto kryesisht të treta. Në zonën e fshatit të Darragjatit është pothuajse, jo pothuajse, po totalisht është pastru, ku edhe Shirçi po vazhdon komplet. Na kena fillu qysh vitin e kalum me pastru me zonat caktume, jo ma kanale të shpërndame të këtuk, por me rjetet komplet, me rjetet si mas fshatë, me rjetet kuluse. Pas Dajçit, puna do vazhdojnë, këto dit do vazhdojnë puna në Gurin e Zi dhe në Bërdic. Edhe këtu do pastrohet, konkretisht do pastrohet komplet me rjetet komplet fshatnash që janë, komplet jo vetëm kanalet të këtu që janë. Ndërsa është në përfundim pastrimi rjetit në Shirç, ka përfunduar plotësisht puna për fshatin Darragjat. Në Vejim, puna do përqëndrohet në njësinë administrative, Gurizi dhe Bërdicë.